Të gjitha falenderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhëruar, Zotit të vetëm të gjithësisë. Atë e falenderojmë që na bani prej muslimanëve dhe na udhëzoi në këtë fe të pastër, nëpërmjet të cilës na garantoi kënaqësinë e tij në këtë botë dhe shpërblimet më të mëdha në jetën e përtejme. Të gjitha salavatet dhe selamet më të përzemërta ja dërgojmë sot në këtë ditë dhe në çdo moment të jetës sonë më të mirit edhe më të shtrenjtë të krijesave të Allahut, Hazreti Muhammedit alayhi salatu wassalam, i cili u dërgua mëshirë për të gjitha krijesat. Pastaj me mbarsinë e Allahut azza wa jalla them, të dashtun dhe të shtrenjtë vëllezër dhe motra besimtarë. Edhe shkon një muaj. Kjo është fjala më e mirë edhe titulli më korrekt për hutbën e kësaj xumaje, që gjithsesi është e fundit e muajit të mallnueshëm të Ramazanit për vitin 1446. Dhe shkon një muaj, ndërkohë që rreth një muaj më parë thonin bashkarisht dhe vjen një muaj. E në fakt, kjo është natyra e jetës mbi faqen e dheut. Dikush vjen edhe dikush shkon, dhe asgjë nuk është e qëndrueshme dhe e përhershme në këtë botë. Mirë po kur ndalemi në disa detaje të muajit të mallnueshëm të Ramazanit, e kuptojmë fare mirë se Allahu azza wa jall e bani këtë muaj një frymë mëshironjëse dhe një bekim të madh për kretë racën njerëzore, si për të na nxit Zoti i gjithësisë që kretë jeta e jonë me kënë Ramazan. E për këtë, ndoshta janë dy fjali të shkurtëra në mesin e shumë ajeteve prej ajeteve kuranore që nxisin për agjërimin e Ramazanit dhe flasin për bekimet e tij, që mund të jenë për kufizimi më i mirë për këtë muaj dhe çfarë e pason atë. Nëse ju kujtohet, në një pjesë të ajetit ku Zoti i gjithësisë na nxit për të agjëruar Ramazanin, ku thotë eyyame ma'dudat, ditë të numëruara. Dhe pas atyre ditëve të numëruara, Allahu azza wa jall jep justifikimin e tij dhe pranon justifikimin e të sumurve, e njerëzve me probleme për të mos agjëruar, dhe thot në fund wa an tasumu khairun lakum, e të agjëroni është më e mirë për ju. Dhe vendoseni veten tuaj dhe kretë jetën tuaj mes tyre dy klapave të shenjta. Ditë të numëruara, e të agjëroni është më mirë për ju. Dhe ta vendosim veten tonë në pozitën e atij që shkon pas agjërimit të Ramazanit, jo thjesht si disa ditë të paracaktuara, të cilat i kalojmë në një formë adhurimi dhe pastaj me ardhin e fitur Bajramit ne dalim nga kjo shkollë e madhe dhe nuk kemi më lidhje me shpirtin e këtij adhurimi. Po ta banim një gjatë të tillë do të ishte një zullum i madh, edhe në hak të Ramazanit, po dhe në hak të çdo adhurimi prej adhurimeve të tjera ditore, por jo vetëm. Ditë të numëruara, e të agjëroni është më mirë për ju. Ditë të numëruara si jeta e gjithë secilit prej nesh. E nëse ti e din se ditë tuaja janë të numëruara mbi faqen e kësaj bote e në këtë jetë, si do të sillesh e si do të veprosh? Do të veprosh me shpirtin e kësaj pjese të bekuar të këtij ajeti të mallnueshëm kuranor, wa an tasumu khairun lakum. Pra të qëndroni në besën e agjërimit, të qëndroni me Allahun azza wa jall, është më mirë për ju. Sepse thotë në hadithin që na mëson pejgamberi alayhi salatu wasalam, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Agjërimi është i imi dhe unë e jap shpërblimin për të. Na u vërtetua nëpërmjet këtij muaji të mallnueshëm të Ramazanit se në Islam kretë problemet e njeriut, thuaj të njerëzimit, mund të zgjidhen në një muaj të vetëm. Na u vërtetua botërisht, dhe këtë e pam sot edhe fal mediave dhe rrjeteve sociale, se si anë e manë botës njerëzit u gëzuan me këtë Ramazan, njerëzit u paqëtuan me këtë Ramazan, njerëzit u solidarizuan me njëri tjetrin me këtë Ramazan, njerëzit lanë pas krahëve mërit dhe hasmërit në këtë Ramazan, njerëzit për hatër të këtij muaji të mallnueshëm të Ramazanit hapen dyert e zemrave për njëri tjetrin, duke i dëshmuar njëri tjetrit dëshirën e mirë, për të bërë mirë, për të përhap të mirën, për të nxit të mirën,
për të distancu nga shkatërimi dhe e keqja, për të distancu nga munkeratet, mekruhatet, haramet, krejt ndalesat për të cilat Zoti i Gjithësisë nuk ka shtarazi me asnjënin prej nesh. Vetëm me një muj të vetëm, ky Islam i mallnueshëm i vërteton botës se është i denjë për të zgjidhur çdo problem dhe çdo hall të njerëzimit. Mirë po, ku janë njerëzit dhe ku është njerëzimi? Ku janë sistemet e sotme që shkojnë dhe rendin apo rrugëtojnë në një rrugë që është e kundërta e Islamit dhe ja realitetet e përditshme të kësaj bote, ku njeriu jeton në mirim, në skamje, në degradim të normave dhe vlerave njerëzore, në një degenerim të frikshëm dhe në një çthurje morale të paparë ndonjëherë në historinë e njerëzimit, për shkak se njeriu apo disa sisteme të djallëzuara e morën dhe e marrin përdore ditë pas dite drejt një rrugë që është e kundërta e sirati mustaqimit, për të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala na nxit dhe na fton çdo ditë në namazet tona ditore e nëpërmjet muajit të mallnueshëm të Ramazanit, por jo vetëm. E pam se si vetëm në një muaj të vetëm uftuam dhe e dëshmuam duke ju përgjigjur Zotit të Gjithësisë, e para distancimi nga gënjeshtra, nga mashtrimi, nga hilet, nga përçarja, nga urrejtja, sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam tha me të madhe se ai njeri i cili nuk largohet nga gënjeshtra dhe të punuarit konform saj, ta di se Allahu nuk ka nevojë për të qëndruarit pa hangër dhe pa pi. Në dëshmoi alayhi salatu wasalam se sistemi i korrupsionit, i hiles, i mashtrimit, i pabesis nuk ka të bëjë me agjëruesin dhe me vlerat dhe normat e standardet islame. Mësuam nëpërmjet muajit të mallnueshëm të Ramazanit për ta dëbuar të keqen nga mesi i jon, për të mos e pranuar të keqen në mesin ton. Mësuam nëpërmjet kësaj shkolle një mujore vetëpërmbajtjen në jetën e përditshme, inni saim, unë jam agjërueshëm, është ai mësim i madh të cilin pejgamberi alayhi salatu wasalam ja mësoi gjithë secilit prej nesh në një moment kur mund të përballet me një prej taborrave të shejtanit në përditshmërinë e tij. As me dënjume i kthy përgjigje të keqes nuk ka agjëruesi. Nuk dënjon agjëruesi me ja kthy të keqen me të keqe. As me e pa fare në sy për me thanë unë jam agjërueshëm. Ku jam unë dhe ku jeni ju? Pam nëpërmjet këtij muaji të mallnueshëm të Ramazanit se si Zoti i Gjithësisë na nxiti drejt mendimit të mirë për njëri tjetrin, na nxiti drejt solidarizimit me njëri tjetrin, e shumë fishoi vlerën e sadakas në këtë muaj të mallnueshëm të Ramazanit, saqë i shihshin njerëzit duke vrapu dhe duke garu se kush më ndihmu dhe kush më dhan dhe kush më ba më mirë për nevojën e tjetrit. Qindra familje në nevojë janë ndihmuar gjatë këtij muaji të mallnueshëm të Ramazanit, jo vetëm nga kontributet tuaja të dashur dhe të shtrenjtë, por edhe nga vëllezër e motra që nuk janë këtu me ne fizikisht, por që janë të shpërndar anë e manë botës, që nuk ngurruen të i përgjigjen thirrjes tonë për të sjellë zekatin, për të sjellë sadakat e tyne, si për të kaluar njerëzit një Ramazan sa më të begat, e një Ramazan sa më të afërt e sa më të lidhur me njëri tjetrin. Subhanallahu, dhe i shihje njerëzit teksa shpërndanin e ata që merrnin të rrethuar me një bekim të madh nga bekimet e Allahut Azza wa Jall, sepse këtë e nxit Islami me të madhe, me ken muslimani njeri solidar me atë që është nevojë, me ken muslimani njeri që nuk e ka pasunin e tij dhe botën e tij këtu në zemër, por këtu ka besimin pas të cilit shkon dhe atë që e ka në dorë e jep sepse e din se është e Allahut. Dhe ajo që jepet për Allahun shumë fishohet nga Allahu. E ajo që del nga zemra mrin tek zemra. E ajo që jepet me zemër të pastër është e pranuar përpara se të jepet, sepse Allahu Azza wa Jall i din njetet e gjithë secilit prej nesh, të dashtun dhe të shtrenjtë. Na u vërtetuan nëpërmjet këtij muaji të mallnueshëm të Ramazanit, që po bëhet gati të largohet. Lidhja e jonë me Kur'anin familart, që është burimi i krejt të mirave dhe është shtylla kryesore e sistemit të vlerave dhe standardeve tona si musliman.
standarde dhe vlera pas të cilave lypset me u ka pa asnjë lloj mëdyshje, sepse nuk ka libër të shenjtë në botë, i cili ka qëndru dhe vazhdon të qëndrojë me mbrojtjen hynore, duke përfshirë dhe librat e tjerë, si për të thënë Zoti i Gjithësisë se fjala ime nuk humbet, si Kur'ani famëlart. Këtë libër që e lexojmë në gjuhën që i ka zbrit Hazreti pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, dhe e lexojmë të përkthyer kuptimet e tij në dhjetra e qindra gjuhë të botës, vetëm në gjuhën ton kuptimet e tij janë të përkthyera në 9 apo 10 versione, e ndoshta edhe më tepër. Si njeriu të kuptoj atë që vjen nga Zoti i Gjithësisë. Atëherë pse t'ia kthejmë shpinën sistemit të vlerave tona e të shkojmë pas vlerave të dikujt tjetër që gjithsesi as ka me na pranu dhe ka me na shiku gjithmonë si muhaxhir i rëndomt që është i padenj për të mërrit në sistemin e vlerave të X-it dhe Y-it, dhe këtë e ndigjojmë dhe e lexojmë nëse të kësaj dite edhe nga paria e botës qytetëruar gjoja. Kemi sistemin tonë të vlerave që dominon mbi çdo sistem tjetër sepse e ka burimin hynor. Të kapemi pas Kur'anit tonë dhe të rrim krenar me Kur'anin tonë, të mos devijojmë nga Kur'ani i on që është libri që ka zbrit në këtë muaj të mallnueshëm të Ramazanit. Edhe nata e Kadrit që është më e mirë se sa 1000 muaj, na jep sinjalin e madh nga Zoti i Gjithësisë se kjo natë është pisnikru dhe është vendosur në këtë pozitë të lartë për shkak se në të ka filluar të zbresë ky Kur'an famëlart. Me ja kthy shpinën fjalës së Allahut, ku ka sistem vlerash më të madh se sa në fjalën e Zotit, ku ka standarde më të larta dhe më të denja për të jetuar njeriu me krenari se sa në fjalën e Allahut Azza wa Jall. Prandaj të kthehemi nga standardet e Kur'anit. E mos e lajm Kur'anin famëlar thjesht në një hatme të përvitshme që e bajmë në shtëpitë tona, në xhamitë tona, a me xhamat, a vetëm për vetëm, por ta bajmë Kur'anin famëlar libër që jetohet, libër që dëshmohet, libër i cili për hir të vërtetës po përhapet sot në mar botën. Numri të konvertuarve në perëndim në veçanti gjatë muajit të Ramazanit është i panumërt. Gjithandej në përballë pam se si në krye qendrat e botës njerëzit shtruan iftare, njerëzit folën për Ramazanin, emisione të panumërta televizive për muajin e mallnueshëm të Ramazanit, me përjashtim të mediave tona që kanë disa programe tjera. Kishin emisione për rakin, edhe për prodhimin e konjakut, e kishin emisione për adulterin dhe imoralitetin, por nuk kishin emisione apo kohë për muajin e mallnueshëm të Ramazanit. Kjo shqipni muslimane, ku propagandat e mëndafshta çuditërisht duan ta zhveshin shqiptarin nga islami i tij, dhe t'i shkon në perëndim dhe i sheh shqiptarët nga të gjitha trojet e tyne që ndërtojnë xhami pafund, që ndërtojnë xhami të reja, të cilat ja kalojnë xhamive më të bukura të botës. Sheh shqiptarët në perëndim kur rinia e tyre dynden në dyert e xhamive për të marrë ajkën e Kur'anit, për të marrë shpirtin e traditës së pejgamberit alayhi salatu wasalam, edhe thu la ilaha illallah. Në kohën e komunizmit, kur këtu dëshmohej me të madhe se ja kemi kput rranjët fesë dhe besimit, ku hidheshin minaret e xhamive për tokë, ku shkatërroheshin xhamit, ku burgoseshin e torturoheshin hoxhallarët, ku fol pafund, atje në zemër të botës islame, djemt e këtij qyteti dhe djemt më të mirë të këtyre trojeve shfaqeshin si yje ndriçuese, si për t'i thënë Zoti i Gjithësisë ahmakëve të këtij vendi dhe tiranëve të tij që drita ime kam rrit në zemrën e këtij populli dhe nuk ka diktatur as e kundërta e saj, e nuk ka sistem të mëndafsht a e kundërta e tij që e zhvesh islamin dhe besimin nga zemrat e shqiptarëve. Njësoj si atëherë kur hoxhallarët tanë shtërisnin me veprën e tyre në zemër të vendeve arabe, në zemër të ummetit islam, sot të rinj shqiptar me veprën e tyre, me kontributin e tyre, me pasuninë e tyre, ndërtojnë xhami të reja në zemër të Evropës dhe në Amerikë, si për t'i thënë atyre që këtu bajnë rolin e të hutuarit se ky islam nuk mposhtet, dhe se ky islam është vullë hynore, dhe se kushdo që i del përpara dritës së Allahut dhe vullnetit të tij është i humbur, e kushdo që kapet për të është i triumfuar dhe
i fituar në këtë botë për temen. Në u vërtetuar në këtë muaj të mallnueshëm të Ramazanit, lidhja me njëri tjetrin, si një familje vlerash, ku muslimani është vëlla i muslimanit, në u mësu syni dhe zemra, me iftaret e përbashkëta, jo thjesht për të ngrënë një kosere bukë, jo thjesht për të pi një gotë ujë nga dora njëri tjetrit, po për të pa gëzimin edhe për të pa shendin e madh të muslimanëve në sytë e njëri tjetrit, për të pa harmonia dhe vlerat e besimit në sytë e muslimanëve përballë njëri tjetrit, në një sofër që gjithsesi ka bekimet e Allahut Azza wa Jall. Na u dëshmu në këtë muaj të mallnueshëm të Ramazanit se edhe një e mirë sa do e vogël që të veprohet e ka shpërblimin të pa llogaritur tek Zoti i gjithësisë. Para mendoni, një kokër e vogël hurmi, sa ajwa e vogël, as sabula e gishtit, që ti ja jep tjetrit në iftar, në mënyrë automatike e merr shpërblimin e tij pa u paksuar shpërblimi i tij. La ilaha illallah. Prandaj i shihje dhe vazhdon të shohësh muslimanët që garojnë deri në ditën e fundit të Ramazanit, me shtru një iftar këtu, me shtru një iftar atje, me pyet për hallin e jetimit, me pyet për hallin e baballarëve dhe nanave që strehohen në azilin e të moshumëve, që nxisin të mirën, që japin për të mirë, dhe thu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Çfarë është kjo fe? Çfarë është ky shpirt? Çfarë është ky muj i bekum? Çfarë është kjo mirësi e madhe me të cilën Allah subhanahu wa taala na e bani nasib me e përjetu edhe një herë këtë mirësi të pa llogaritur, nëpërmjet të cilës Allahu Azza wa Jall don për më na thanë zgjohuni dhe kapuni pas vlerave të besimit dhe fesë tuaj dhe jetoni me dinjitet si robët e mi, e jetoni me dinjitet si vëllezër me njëri tjetrin. Dhe për fund, Gaza. Ajo që në fakt është kryefjala e këtij Ramazani, ajo që në fakt është kryefjala e krejt botës prej dekadash, e në veçanti në këtë vit e kusur të fundit, që bashkarisht dëshmojmë një ndër llahtarit edhe krimet barbare më të frikshme të historisë së njerëzimit. Para mendoni, ju kujtohet Papa Francesku në prag të Krishtlindjes, kur dyert e Gazas u mbyllen për ritualet e të krishterëve, dhe Papa doli me fytyrë të skuqur, i emocionuar, i zemëruar dhe tha, kjo është krudelta, mizori. Po ky muaj i mallnueshëm i Ramazanit, që i gjeti banorët e Gazas në besën e armpushimit, mirë po që besa ra dhe pabesia prevaloi, mi çdo thirrje tjetër, pabesia e mbështetur pabesisht nga sistemet më barbare të historisë së njerëzimit, për të bombarduar dhe për të shkatërruar shtëpitë e njerëzve dhe për të marrë shpirtrat e fëmijëve në veçanti, e nanave e baballarëve teksa banin syfyr. Po çfarë syfyri? Syfyr pa drita, syfyr pa ujë, syfyr pa ushqim, syfyr në tymnaj, syfyr në gërmadha, syfyr me erën e vdekjes, syfyr me erën e pjekjes së njerëzve të gjallë në zjarret e terrorizmit më të fëllish dhe më të egër të historisë së njerëzimit. Subhanallah, çfarë duhet të thuhet për këtë fjalë nëse mbyllja e dyerve për kryerjen e ca ritualeve është krudelta? Kjo çfarë është? Kjo nuk është thjesht mizori, po kjo është një terrorizëm sistematik dhe krime barbare njerëzore dhe krime kundër njerëzimit, të cilat nuk duhet ta kenë jetën e gjatë dhe të cilat detyrimisht dhe logjikisht duhet të kenë një cak. Dhe Zoti i gjithësisë është i urtë, e Zoti i gjithësisë e din më së miri se çfarë i duhet njerëzimit për të zgjuar. Dhe në fakt nga linën perëndim njerëzit janë sensibilizuar me çështjen e Gazës. Jo thjesht një sensibilizim i rëndomt, por një refuzim dhe një dëbim i hipokrizisë botnore kundër vlerave njerëzore, kundër jetës së njeriut. Pam dy pamje të dhunshme dhe barbare, njerëzore dhe katile në këtë muaj të mallnueshëm të Ramazanit. Shkatërimin e jetës dhe bombardimin e jetës në Gaza, edhe shkatërimin e xhamive, rrahjen dhe torturimin, shkeljen e të drejtave të njeriut dhe genocidin e hinduzëve terrorist kundër muslimanëve në zonat muslimane të atij vendi dhe atij kontinenti të madh. E çuditshme. E çuditshme.
Ku është bota që sensibilizohej për një revistë hipokrite, që prekte ndjenjat e 2 miliard njerëzve në botë? Ku janë marshimet e hipokritëve me lapca në xhepat e tyre për një revistë satirike bajate? Ku janë marshimet e elitës së botës për një mace apo për një qenë që i shkelen të drejtat dikun, ndërkohë që me qindra mijëra fëmijë të vegjël, me qindra gazetar, me qindra djemtëri e mira nana dhe baballar, vriten dhe ju merret jeta në mënyrën më të dhunshme dhe të gjithë heshtin. Madje disa prej tyre në fytyrat e të cilëve është shkruar barbaria dhe hipokrizia, dalin dhe miratojnë këto si të ishin disa veprime krejt normale. Subhanallah, ne në shtëpi tona kur fëmijët prishin ca lojra që i kanë vendosur në rend, i themi mos i prishni, se rendi është i bukur. Jo ma të vritet njeriu me gjakthotësi, si kjo që kemi pa dhe vazhdojmë të shohim në Gaza. La ilaha illallah. Prandaj të dashur dhe shtrenjt, ky muaj i mallnueshëm i Ramazanit po largohet. Mirë po largohet me 2 pamje. E para, ajo që thash në fillim të hutbes, dhe për cilën i lutem Allahut Azza wa Jall me na dhanë marrësi dhe bekim, për me erujt besën e Ramazanit edhe mas Ramazanit, për të jetu ato ditë të numëruara me frymën e të agjëroni është më mirë për sa të kemi jetë deri në frymën e fundit. Dhe pamja e dytë, kjo që na dhem zemra për të, dhe kemi përborxh me ngrit zanin, jo thjesht për të çu zanin, se ky zan nuk ka asnjë vlerë. Dhe duat tona nuk kanë vlerë përpara heroizmit dhe madhështisë së atij populli i cili duhet të jetë në fakt populli më fisnik i racës njerëzore. Popull që nuk mposhtet nga bombat as nga shkatërrimi. Popull që nuk mposhtet edhe kur krejt bota ngrihen kundër tij, por që qëndron me dinjitet në kam, edhe vdes në kam. Bie një dhe lindin 10 dhe qindra për të mos u dorëzuar dhe për të mos rrahë dhe për të mos u fliq asnjëherë. Toka e shenjtë nga barbaria dhe krimet monstruoze kundër besimit dhe kundër njeriut. Të dashur dhe të shtrenjtë, përfund i lutem Allahu subhanahu wa taala me e begatur Shkodrën tonë dhe me erujt atë nga çdo ligësi dhe nga çdo përpjekje për ta zhbash Shkodrën, nga çdo përpjekje për ta zhvesh Shkodrën nga shpirti i traditës, edhe nga shpirti shekullor i besimit, i harmonisë, i dashamirësisë, i vllaznisë që qytetarët e këtij vendi kanë me njëri tjetrin. I lutem Allahut Azza wa Jall me e bë të sotmen më të mirë se sa ajo që kaloi, dhe atë që vjen më të mirë se të sotmen. Allahume, të lutemi, pranoje agjërimin ton, merre këtë Ramazan të begat me mirësitë dhe bekimet tuaja, dhe nesër në ditën e gjykimit të lutemi ja Allah, të na vijë ky muaj i begat, së bashku me leximin e Kur'anit, ndërmjetësues para durve tuaja ja Arhamar Rahimin, si një dritë, si një bekim, si mëshirë nga mëshira e jote, për të ndryshuar fytyra jon nesër në ditën e gjykimit, po për të ndryshuar fytyra jon fillimisht këtu në këtë botë, me dritën e Kur'anit e me shpirtin e Ramazanit. Allahu ju dashë dhe ju begatoft, ju apranoft adhurimet, agjërimin dhe krejt veprat e mira, dhe me zemër të mirë dhe fitur Bajramin që na vjen pas ca ditëve, por deri atëherë të vazhdojmë dhe të angazhohemi me çdo frymë dhe me çdo moment të këtij muaji të mallnueshëm të Ramazanit, sepse kemi akoma kohë për ta përshëndet, e kemi akoma kohë për t'i thënë njëri tjetrit gëzuar fitur Bajramin. Allahu ju dashë dhe ju begatoft, alhamdulillahi rabbil alamin.